një shpend, e cila në Kur'an quhet Hudhud, pra shpenza pubza. Kur u ngrit Sulejmani thiri ushtrin pran vetes, nuk e gjeti këtë shpenz me vete, tha, mali e la era Hudhud. Çka problemi që Hudhudi nuk është në mesin e juaj? A erdhi me vones, e veti Sulejmani, ku ishe ti? Tha, o Sulejman, unë isha në Jemen, prej Palestinës në Jemen, atje pash një gjotë të çuditshme, ajo që më befasoj mua, ishte se ata adhurojshin diellin në vend të Allahut, edhe shpenza u çudit në adhurimin pos Allahut. Ne parasyve shofim njerëz që nuk e adhurojnë Allahun, na shumë pak brengosemi dhe shumë pak gajlosemi, më pak se shpenza. Pastaj Sulejman a.s. i mori një letër, këto kemi në Kur'an, mori një letër dhe shkruajti, innehu min Sulejmane wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Kjo letër është prej Sulejmanit në emën të Allahut, çoja mbretneshës Belkis, hudhja në pallatin e saj. Ne ta shef, postjere bani shpenzën, tha shko çoja. O vëllezër të dashur, kur ja dha Hudhudit këtë letër i tha, a don të t'jap një mbrojtje me vete? Që të të ruaje ti, mos të të kidnapon, mos të të sulmon dikush, se ti bartën një emanet të rënd, ti bartën emanetin në emën të Allahut. A dini çka tha shpenza? Tha, o Sulejman, nuk ka nevojë të më apshoroje mua, kur me vete e kam Bismillahirrahmanirrahim.